Gjykata e lartë ka dalë me një reagim për vrasjen e gjyqtarit Kalaja. Kjo ngjarje e rëndë është një sinjal alarmi për gjendjen e sigurisë në të cilën ushtrojnë funksionin gjyqtarët e Republikës dhe për gjendjen shqetësuese të infrastrukturës në të cilën funksionojnë shumë prej gjykatave shqiptare. Në një shtet të së drejtës, gjyqtari duhet të ndjehet i mbrojtur dhe i respektuar në ushtrimin e detyrës së tij, jo vetëm nga pikpamja fizike e infrastrukturore, por edhe përmes një klime publike të respektit dhe përmbajtjes në gjuhën që përdoret ndaj figurës së tij. Çdo formë denigrimi apo përbuzjeje ndaj gjyqtarit cënon autoritetin e drejtësisë dhe besimin e qytetarëve në shtetin ligjor. Gjykata e lartë vlerëson se garantimi i sigurisë fizike e institucionale të gjyqtarëve është një përgjegjësi e drejtpërdrejtë shtetërore që kërkon veprim të menjëhershëm dhe të qëndrueshëm. Mbrojtja e gjyqtarëve është mbrojtja e vetëdrejtësisë dhe besimit të publikut tek shteti së drejtës, thuhet në reagimin e gjykatës së lartë. Lidhur me ngjarjen ka reaguar edhe Këshilli i Lartë i Prokurorisë që thotë se kjo ngjarje është një sulm i drejtpërdrejtë ndaj kushtetutës dhe sigurisë publike në tërësi. Vrasja e një magjistrati në sallën e gjyqit është një akt i paimagjinueshëm që përbën jo vetëm një krim ndaj një përfaqësuesi të drejtësisë, por edhe një sulm të drejtpërdrejtë ndaj kushtetutës, shtetit ligjor dhe sigurisë publike në tërësi. Në këto çastezie, Këshilli i Lartë i Prokurorisë dëshiron të përcjellë ngushëllimet më të ndjera familjes, të afërmve dhe kolegëve të gjyqtarit Astrid Kalaja, duke shprehur solidaritetin e plot me gjithë trupën e drejtësisë. Kjo tragjedi na kujton domosdoshmërinë e një uniteti të fortë institucional dhe përgjegjësie të përbashkët shtetërore për të mbrojtur çdo përfaqësues të drejtësisë që shërben në emër të ligjit, thuhet në reagimin e Këshillit të Lartë të Prokurorisë.